Sot me lejnë Allah të mëndueshëm në këto minutat kufizuara do t'i qasim jetës pejgamberit alayhis salatu wassalam nga një prizëm pak më i veçantë, nga prizmi i leadershipit. Pejgamberi alayhis salatu wassalam u dërguar në faqe të dheut për të përcjell të vërtetën e Allahut të mëndueshëm tek të tjerët, për të përhap mëshirën e Zotit, por njëkohësisht ishte i vetëdijshëm se kjo fe, të cilën e kishte zbritur Allahu të mëndueshëm, është një fe universale, gjithëpërfshirëse, ma farratna fil kitabi min shay, nuk kemi lënë gjë pas çfarë libër. Wa anzalna al-Qur'ana tibyanan li kulli shay, dhe kemi zbrit librin sqarim për gjithçka. Dhe vetë mënyra se si drejtohet Allahu të mëndueshëm, nuk kemi dërguar përveç se mëshirë për gjithë botën, tregon se Islami është një sistem universal. Sa kaq pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ishte i vetëdijshëm se një nga rolet që do të kishte në faqe të dheut, duke qenë se Islami duhet të ndërtohej edhe si sistem, ishte roli i liderit. Mirë po, duke qenë se lideri, kur del në kryet njerëzve, është i ekspozuar më tepër se çdo kush tjetër, dhe duhet jetë në simetri të plotë mes asaj çka thot dhe çka bën, dhe duhet jetë në përputhje të plot, duhet të gëzoj përputhjen e plot dhe simetrinë e plot mes të brendshmes së tij dhe të jashtmes së tij. Ajo që karakterizonte pejgamberin alayhis salatu wassalam ishte originaliteti i moraleve të tij. Pra ishte një lider i moralshëm, një lider që moralin e tij dhe etikën e tij, moralin e tij të brendshëm edhe të jashtëm, e gëzonte në nivelet më të larta dhe më të plota, edhe në nivelin më të lartë të përputhshmërisë mes të brendshmes dhe të jashtmes, mes fjalës edhe veprës. Pse kjo? Për arsye se qoftë edhe një herë nëse pejgamberi alayhis salatu wassalam do kishte bë kompromis në kurisë të parimeve të tij dhe të moraleve të tij, me një herë ummeti do ta kishte marrë për shembull. Një nga arsyet kryesore sepse përhapet budallëku në shoqëri të ndryshme, ndërtohet dhe korrupsioni si kategoria më e shuar e budallëkut, është se kur i pari e bën këtë lloj gabimi ndër shoqëritë, ata që vinë pas tij ndjekin të njëjtën rrugë. Prandaj edhe nxënësit e faraonit ishin faraona si puna e tij. Nxënësit e faraonit ishin faraona si puna e tij. Faraoni e lëshoi Musain alayhis salatu wassalam. Ikni thënë. Sa po iku Musai me popullin e tij, me njëherë ju drejtuan nxënësit e faraonit. E të dheru Musa vë qaumehu li ufsidu fil ardi vë jedherëke vë qaumek. Ati me nga po e len Musajn dhe popullin e tij që të hikin, të braktisin ty dhe zotrat e tu, edhe kështu me fjalë do shkatrojnë në tokë, edhe faraoni u mashtru nga nxënësit e tij, faraon të vegjël, dhe ju tur mbrapa Musajt dhe përfunduan në det. Arsyeja kryesore se pse pejgamberi alayhis salatu wassalam arriti të edukoj lider si vetja, ishte pikërisht ky originalitet i moraleve të tij dhe ky originalitet i përputhjes mes të brendshmes dhe të jashtmes së tij, mes fjalës dhe veprave të tij, mes emocioneve, ndjenjave të tij dhe moraleve të tij dhe veprave të tij. Prandaj dhe pejgamberi alayhis salatu wassalam nuk kishte nevojë me fol shumë për çështje të caktuara. Dikush meritonte një ndëshkim penal dhe shkon tek Osame ibn Zeidi, që ndryshe quhej hibbi Rasulillah. Pra i dashuri i të dashurit pejgamberit. Pra Osame ibn Zeidi, pra Zeidi ishte njeriu më i dashur që kishte pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ose një nga më të dashurit, më të afërmit. Djali i tij Osame ai bite që tjetër i tij dhe ashtu e donte pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. I tha në Osame, shko ndërmjet sot tek pejgamberi që mos e zbatoj ndëshkimin ndaj kësaj gruaje apo këtij personi. Kur shkoi Osame, i tha pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, apo ndërmjetson në një nga ligjet e Zotit Osame? Pra do me fjalë me korruptu marrëdhënien time me ligjin e Zotit. Vallahi tha, nëse edhe Fatimia bia Muhammedit po të ishte me vendin e saj apo të atij, do ta kisha ndëshku. Nga buronte kjo simetri e moraleve të pejgamberit dhe kjo përputhje, nga bindja se ditën e kiametit nuk hyn punë kush i biri filanit apo i biri alanit.
Prandaj pejgamberi sa zem kur e mlodhi fare fisin e tij dhe ju thiri: "O fisi im, ktheuni Zotit, besoni Allahun e Madhnueshëm, lenja shirkun dhe pjellat e shirkut dhe krimin dhe amoralitetin dhe kthehuni tek Zoti se ditën e Kiametit nuk ju bën fajde se jeni gjaku im apo fare fisi im." O e Fatimi a bia Muhammedit, ktheu tek Zoti se nuk do të hynë punë ditën e Kiametit si e bia Muhammedit. O filani dhe o Allani. Dhe kjo i mundëson të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam këtë simetri mes moraleve të tij dhe kjo e nalsoi në nivelet më të larta të kujt të leadershipit. Cilësia e dytë e pejgamberit alayhi wasallam si lider ishte se ishte lider misionar. Nuk ishte lider që pretendonte se unë jam lider. Kur vje puna ke qelësat, njerëzit ndahen disa kategori. Njerëz që u dridhe dora kur u shkon mendja se duhet me marrë qelësa në dorë, nuk i duan. Sepse e din se ditën e Kiametit kanë për të dhënë llogari. U dridhe dora aty, sa u shkon mendja se do sprovohet me përgjegjësi, fillon të u dridh. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për këtyn mos hiqni dorë. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam: "Men talabaha vukila ilayha wa man utiyaha uina alayha." Kush e kërkon ja le Zotin në qafë. Kush e kërkon dhe kush i jepet, hajde mere, se ti e bon, edhe pse nuk e ka dasht, Allahu Madhnueshëm nuk e ndan ndihmën e tij, subhanallahu. I pari, kjo është kategoria e parë liderëve në lidhje me çelësat, që sa u shkon mendja se duhet me marrë çelësa në dorë, fillojnë duke u trem. Sa është përgjithësi. Kategoria e dytë, vetëm të ketë çelësa në dorë, po pse janë çelësa kashta nuk e ka problem. E rëndësishme ka çelësa në dorë, ka përgjegjësi në dorë, është drejtor, është shef, është mjeshtër, është CEO, është kryetar, edhe pse nuk bën asgjë, edhe pse nuk i hyn punë për asgjë. Ka të tjerë që vetëm ti ke në dorë, ama pse e shkatrojnë atë që e kanë ndërtuar të tjerët nuk ka problem. E rëndësishme unë të kem çelësa në dorë. Kjo lloj kategorie ku e sheh se po e shkatron atë që e kanë ndërtuar të tjerët. Çaj tu bë? Vallai s'kemi parë. Çaj tu bë? Vallai unë i thash atij po seri. Çaj tu bë? Po e njoftova po nuk u përgjigj. Çka tu bë? Vallai kanë ndodhur shumë ndryshime, probleme e nuk ecin gjërat më përpara. Subhanak ya Rabb. Pra sepse ky njeri zemrën e ka të lidhur me çelësat, nuk ka të lidhur me Zotin. Po ta ketë zemrën e lidhur me Zotin, edhe errat ose më thjesht stuhit më të mëdha dhe rreth më të mëdha të errët të vështirësive, ato çelen para tij. Dhe ka njerëz që i duan çelësat për hakmarrje, si puna faraonit. Ai do më bë kriminal, e rëndësishme të kem pushtet në dorë. Pejgamberi alayhi wasallam ishte lider kauze. Edhe atë pushtet që i kishte dhënë Allahu Madhnueshëm e shfrytëzonte maksimalisht për të shërbyer kësaj kauze. Cila ishte kauza? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Nuk kemi dërguar përveç mëshirë për gjithë botrat, por të përhap mëshirën e Allahut Madhnueshëm faqet dheut. Këtë bënte pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, siç e përmendëm ajetin në xhuman e kaluar: "Ya ayyuhar rasul, balligh ma unzila ilayka min rabbik." O ti profet, transmetoje, çoje në vend misionin me cilit ka ngarkuar Allahu Madhnueshëm. Dhe nëse nuk e bën, dije se nuk e ke realizuar misionin tënd. Do me thanë llogaria jote para Allahut Madhnueshëm ka qenë shumë e madhe. Prandaj dhe pejgamberi alayhi wasallam, për dalë këtë cilësia e tretë, ishte një lider që nuk bënte kompromis në shpinë dhe në kurizë të misionit të tij. Sepse kishte një mision hynor. Ishte misioni më i vërtetë në faqet dheut. Prandaj me fjalë kur i shkuan në Mekë, si do i thanë, a do pushtet, a do pare, të të martojmë me gratë më të mira, të të bëjmë njeriu më të famshëm dhe të të bëjmë mbretin ton. Këtë fjalë ja çuan nëpërmjet kujt? Ja çuan nëpërmjet Abu Talibit, njeriu më të afërt pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Dhe njeriu që pejgamberi kishte hatër më tepër se këdo tjetër, sepse kishte bovenin. I tha o xhaxha, ja amma, law wada'u ash-shamsa bi yamini wal qamara bi yasari ala an ad'a hadha al-amr ما ترى على نترك هذا الأمر ما تركته حتى يقضي الله بيني وبينكم أو أهلك دونه. O xhaxha, nëse ata do të kishin mundësi me ma vendos diellin krahun e djathtë dhe hanën krahun e majt, që unë të heq dorë nga ky mision,
misioni i fjalës la ilaha illallah, misioni i përhapjes së mëshirës së Zotit faqedeut, misioni i ftesës së njerëzit tek Allahu mandushëm dhe misioni i krijimit të hapësirës së lirisë që njerëzit të adhurojnë Zotin si dun vet dhe ta ndërtojnë sistemin e jetës si dun vet, kur nuk do ta kisha bërë. Në kompensim që unë të heq dorë, ose me fjalë derisa në moment që Allahu ta ndajë mes nesh dhe jush, ose me fjalë unë të vdes në mbrojtje të këtij misioni dhe në shërbim të këtij misioni. Pra s'kishte kompromis ke pejgamberi alayhis salam në shërbim të misionit të tij. Pra pejgamberi as nuk i shkon të ndërmend tradhtia. Mirë, për shumë njerëz mendojnë se tradhtia me fjalë është si ka me brinja që vjen të shqerë. Shumë njerëz mendojnë që tradhtia është një banderol, një flamur që zbren nga qielli, kujdes se kjo është tradhti. Pejgamberi sallallahu konsideron tradhti edhe një shkelje syri gabim. Është tradhti. Pejgamberi nuk i shkon të ndërmend këtë gjë. Pra nuk kishte me fjalë hapësirë, nuk kishte mundësi që pejgamberi sallallahu të bënte kompromis në kurrizën e misionit të tij, dhe këtë e vërtetoi nëpërmjet kujt? Që në momentin e parë ku i tha Warqa ibn Nawfalit se çai ka ndodhur që i ka zbrit Xhibrili, tha lejteni gjithan idh yukhrijuk, sikur ti më qoftë një trung për të përkrah ty kur të nxjerrin, të dëbojnë. Qala e mukhrijihum, pse tha do nxjerrin? Qala ma jaa ahadun bimithli ma ji'ta bihi illa udhiya wa ukhrij. Çdo kushta që ka ardhur me këtë mision, pra gjithë profetët e tjerë që kanë ardhur me këtë mision, ai është lëndu dhe është dëbu. Dhe që këtu e mori vesh pejgamberi alayhis salam se çfarë marrëdhënie duhet kishte me misionin e tij. I tillë lideri ishte pejgamberi alayhis salam. Cilësi tjetër e pejgamberit si lider ishte se ishte lideri i gjithëve. Dhe aq modest ishte, dhe aq i shkri ishte me shokët e tij, saqë nëse dikush vinte. Por ta kërku pejgamberi dhe nuk e njifte, dhe ishte ul pejgamberi me shokët e tij, pyetsin kush është pejgamberi Muhammed. Pa kaq i shkri ishte pejgamberi alayhis salam. Një ditë ndrojet një plakë e vjetër e cila vazhdimisht fshinte në xhamin mëngjeset e ndar. Tash i përfituron e xhamia e pejgamberit me fjalë ishte me zhavor. E mbuluar me gjethe palmash. Kjo shkonte dhe mblidhte ato gjërat e vogla. Me ashkël e vogël, në çime e vogël, ku e di se çfarë. Një natë pejgamberi sasim nuk e pa në xhami, tha ku është ajo zonja? I than ka ndrujet. Pra mëngjes në sabah. Ka ndrujet. Po çfarë bën me do? Ja falem xhenazën e varros. Po tha pse nuk u mjaftuat? U tha pejgamberi sallallahu i than ishe në gjumë. Fatikisht kush ishte arsyeja? Po atë punë e bëshim edhe ne, se i plakë vjetën fund, nuk është se kishte shumë rëndësime. Tha pejgamberi sallallahu tregoni ku e ka vorrin. Shkoi pejgamberi sallallahu i fali xhenazën. E vori. Ja po ne dëgjoj, vetëm disi elitare, që pra vetëm me elitën. Islami është fe e madhe. Duhet rrim me elitat, kam, mund si pime na e puro. Ke pra si ishtë na e birë pa alkohol, mund si ishtë me fjallë dhe dalim në foto, se jemi të pi kafe me filan, të pi qaj me filanin. Apo shkon filan hotel me fjallë, dise qfarë, dhe mund si dëgjoj foton për qëndroj këtu që të mos dalin këta tjertë më tanë. Ti jemi vetëm ne. Po ditën e kam i dahim pun kjo. Pejgamberi alayhis salam u kritiku për një dverbër, ishte qorr i verbër, rreth kaman, që me i fjalë edhe buks kishte me ngran. Pra jepshin njerëzit. E gjeti pejgamberin sallallahu alajhi wasallam duke fol me parin e Mekës, pari e Mekës. Ebu Lehebi, Umej ibn Khalefi, Utbe ibn Rabia, Safan ibn Umeje, Abu Sufjani, këto ishin kokat, me koka me fjalë të cilat rishte me Kisran dhe me Kajserin. Dhe pejgamberi shi mundësia me iftu në fe. Të gjithë kapadai. Erdhi Abdullah ibn Umi Maktumin, i verbër, të mbajt për krahë. Dhe i tha, ja Rasulullah, allimni mimma allamak Allah. Me njëherë me ka si kokën, tu e pa pejgamberin dhe personin. Me shikimet e tij than pejgamberit, a ky me fjalë? A me këta merresh ti? A me u bashku me këta nafton ti? Pejgamberi për momentin u ndiku emocionalisht. Dhe çfarë bëri? Thjesht fytyra i umrull. U ngrysën fytyrë, kaq. As nuk e shau, as nuk e foli, as nuk e lëndoi, as nuk e fyu fare hiç. Thjesht me fjalë
Allahu mandueshëm zbriti një sure që u përjetësu deri në ditën e Kiametit dhe u quajt me këtë emër: ngrysja, mbrullja në fytyrë. Abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fatanfa'u dhikra. Ai u ngrys dhe i ktheu shpinën. Pra e ktheu shpinën pejgamberi u mbrull dhe nuk i kushtoi vëmendje, ktheu shpinën. An ja'ahu al-a'ma sepse i erdhi i verbri. I thot Allahu mund të ma yudrika la'allahu yazakka. E ku e din ti o Muhammed se mbasa ati mund t'i bëj dobi feja ma tepër se sa se Parisë qelbur aty me cilën je duke net. Se kanë të qelbur mendjen, ka të qelbur edhe zemrën. Sepse e masin veten e tyre me fjalë me horrlliqet edhe me qefet e tyre. Edhe me milionat dhe miliardat e tyre. Dhe vjen momenti me vetë qëndrojnë si klysha, su në hapën, s'pojën as kërkush. Dhe lëvizën si dordoleca dhe si marioneta. Allahu mandueshëm bën që ta paguash në dynja me dinjitetin dhe personalitetin tënd para se dalësh për Allahut mandueshëm ditën e Kiametit. S'ka turp më i madh. Sepse e ke bë hak. E ke bë hak. Allahu mandueshëm e kritikon pejgamberin alayhis salatu wassalam, e kritikon sepse nuk i kushtoi vëmendje kujt. Nuk i kushtoi vëmendje një dverri. Pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte i gjithëve. Dhe në kuvendin e pejgamberit alayhis salatu wassalam një fliste dhe të tjerët dëgjonin. Fliste pejgamberi dëgjonin sahabët, kur flishin sahabët pejgamberi heshte. Edhe i dëgjonte me vëmendje. Pra ne thon sahabët e pejgamberit alayhis salatu wassalam, kur ishim me pejgamberin çdo njëri prej nesh mendonte se pejgamberi e ka vëmendjen vetëm tek unë ose tek ti. Çdo kush e ndjente vetëm vlerësu maksimalisht. Kjo ishte ajo the round table, që dikush me shtetet civilizime trajton si vlerë të madhe. E pejgamberit Muhammed alayhis salatu wassalam e realizoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe këtë e trashëgoi ku edhe tek Omer ibn Khattabi radhiyallahu anhu ardahu, i cili thoshte: nëse një mushke do t'i thyhet kama në bregun e Furatit, kanë frikë se Allahu mandueshëm do të më pyesë ditën e Kiametit pse nuk ja rrafshove rrugën një mushke. Omer ibn Khattabi ishte i pari që pra nga nxancit e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që bëri bidat, pra precedent të mirë, politik, administrativ. Duke dalë natën duke kontrollu qytetin, domethënë duke patrullu. Tamam, e tasus, patrullimi. Dilte Omer Khattabi duke pa nëpër qytet se çfarë ndodh. Ka shumë ngjarje që i ka pikas Omer Khattabi radhiyallahu anhu. Një nga ngjarjet, doli në skajet e qytetit dhe pa një zjarr të ndezur u afru dhe pa një burr jashtë çadrës. Ishte mehmum, shumë i pikëllu. Dhe një grua aty anash që kishte ndezur një zjarr dhe po e vërtiste, po e përzinte ujin. U afru në Khattabi radhiyallahu anhu ardau dhe dëgjoi se atje në çadër ishin ca fëmijë duke qaa. I tha kësaj zoni, çfarë duke bë? Tha jam duke e përzi ujin me ca guraleca brenda. Po sa pse? Tha i dëgjoj fëmijët e mi s'kan çka më ngran. Po du me i mashtru që t'i zej gjumi. Tha po pse tha nuk i ke thënë Omer Khattabi radhiyallahu anhu. Po ku do më ja di tha Omer Khattabi për ne? O bë tha prisi i muslimanëve, e ka ngop barkun e vet as do më ja dit për ne. Omer Khattabi u trem, dhe kjo konsiderohet me fjalë nga momenti që është trem shumë Omer Khattabi. Po i tha po ta kishe kërkuar do ta kishe gjetë. Po pse tha, unë tha duhet ta kërkoj? Ai nuk e din tha, që unë jam këtu. Unë tha duhet të raske dera, domethënë ta cenoj tha dinjitetin tim, personalitetin tim. Ta cenoj bojën time, nuk e di ka ai që pas ka një qytetar me fjalë, nuk e kontrollova qytetin. Shkoi Omer Khattabi radhiyallahu anhu ardahu ke Beit el-Mal, shtëpia e pasurisë muslimanëve. E mbushi thesin me miell dhe me i qese pak klyn apo gjalp e ca gjëna tjera dhe e mori me në shtëpinë. I tha shërbëtorit vetë më ngri më në shtëpinë. Tha pa e mbaj unë, tha ti të mbash. Po mi tha ditën e Kiametit, tha më mban ti këtë përgjegjësi ditën e Kiametit. E mori me i Omer Khattabi në shtëpinë dhe shkoi tek ai gruan në shtëpinë vetë, përfituron dot. Omer Khattabi duke mbajtur thes në shtëpinë. Sepse karakteristiket kryesore e këtij brezi liderësh që edukoi pejgamberi kush ishte? Ishte përgjegjësia e lartë, që ai ndjente edhe për qytetarin më thjesht, edhe më të panjohun. Kur shkoi tek ai gruaja dha miellin me fjalë çka kishte dhe gjalp edhe i ndyr, ja ngopi barkun fëmijëve tha, ti tha çike më e mirë tha se sa Omer Khattabi.
Por breshi Zotit tha, unë jam unë Khattabi, tha, po luti Zotit që të na falet na mëshiroj. Kështu lideri ishte pejgamberi alayhis salam dhe kështu liderësh edukoi. Një nga cilësitë kryesore të xifutëve është se vazhdimisht përpiqen me ndes luftra. Dhe kaq të theksuar e kanë të cilësi sa që Allahu mëndueshë ka marrë përsipër vetë me ua shujt zjarrmitë e luftrave. Thot Allahu mëndueshë në Kur'an kullama awqadu nara lil harbi atfaha Allah. Dhe sa herë që përpiqen me ndes zjarrmi luftrash, Allahu mëndueshë mua shun. Besoj gjithë kemi dëgjuar për çka ndodhi në Katar. Plani realisht ka qenë shumë i egër dhe shumë i madh. Sa po bëheshte gati Izraeli me ju nënshtru marrëveshjes me garancinë e Lezhverdhit, u bën gati gjithë me ju nënshtru kësaj marrëveshje, ndodhi kjo që ndodhi. Dhe normalisht do kishte ndodhur një dëm shumë i madh. Dhe sipas disa analizave tashmë kjo është një ngjarje shumë e madhe, mundësi shumë e madhe që i jepet kujt shteteve arabe të gjithë persik për të ridimensionuar marrëdhëniet rrethpar me vete, po edhe me njëri tjetrin, sepse përfundimisht e kuptuar me i fjalë se çfarë natyre ka armiku i tyre, nëse do të kenë mend dhe nëse do të kenë zemër, inshallah ta kenë. Por i lutemi Allahut mëndueshëm që ata vëllezërit tonë që akoma po rezistojnë në Gaza, Allahu mëndueshëm t'u japi hala forcë për të na çelë syt për ta kuptuar akoma dhe më shumë të vërtetën, dhe Allahu mëndueshëm na e largoft sherrin e kësaj race, siç ka larguar mes lindjes dhe perëndimit, qiellit edhe tokës. Allahumma amin, mos i harrojmë vëllezërit tanë në Gaza në duat tona, dhe siç e kemi thënë, ai që ja do të mirën vllajt vet, i ja gjen rrugën.